Tu jemi për hir qytetarëve, jo për shkak deputetëve, zyrtarëve qeveritar, e sidomos për shkak deputetëve të BDI-s apo zyrtarëve të BDI-s. Sepse tani e kanë qartë të gjithë qytetarë se kush është ky grup i kriminalizuar, kush janë këto hajna të cilët vjedhin djersën dhe paratë e tyre. Jemi vetëm për t'i treguar se ky buxhet ka mundësi ndahet mënyrë proporcionale dhe të drejtë. Për shkak se nuk është rregulluar me mënyra ligjore, grupi i Partisë Demokratike Shqiptare me amandamentet e tyre e ka pas parasysh dhe ka marrë për bazë të gjitha të hyrat publike, të hyrat të drejtë për drejta të qytetarëve shqiptarë, dhe në këto amandamente janë të ngërthyera njerësa mundi dhe parat e tyre. Amandamenti në fjalë nuk është diçka i veçantë apo i voluminoz apo me mjete shumë të mëdhaja, sepse këtu në Maqedoni jemi mësuar të shohim harxhim të mjeteve në vepra jo profitabile dhe vepra gati kot, ndërsa kjo kërkesë është kërkesë krejtësisht normale dhe prioritare për ato vendbanime andej. Ne edhe në të kaluar kemi thënë se edhe në ish sistemin komunist, pra si që është juajtur Murtaja e Kuqe, janë lanë vepra kapitale. Njëna prej tyre është edhe kjo vepër kapitale në Matk, dhe gjithandej natyrisht disproporcioni ka ekzistuar edhe atëherë, po me gjitha të edhe në vendbanimet shqiptare është bërë diçka. Ndërsa për këto vite që qeverisë BDI asë një vepër kapitale, e më flasim, bile nuk i shkon asë një imaginatën e tyre që të shtyjnë ose projektojnë do një vepër, po spaku të rehabilitojnë këto vepra apo këto vepra kapitale që janë ndërtuara në ish komunizëm. Vetëm sa për t'ju freskuar qytetarë të nderuar mendjen se këtu janë gjetë mjetet të ndahen për dhe të ndërtohen në plazhe rreth Vardarit që nuk janë shfrizuar për në asnjë moment gati prej qytetarëve të Shkupit, janë gjetë mjetet ndahen edhe ata mjetet maramense të ndërtohen rrota panoramike, të ndërtohen anijena për lumin e Vardarit, është janë ndarë mjetet edhe në këtë buxhet, janë paraparë mjetet ndahen 300 milion denar ose 500.000 euro për teleferikun për në Vodno që ka kushtuar mbi 7 milion euro, e këndej qeveria nuk ka mjete ose para për të ndarë, për ti shërbyrë drejt për drejt qytetarve dhe vetë në tonë vendmanime, ku me këto mjete do të hapen shtigje dhe do të hapen mundësi natyrisht edhe për vetë punësim, po edhe për zhvillim turistik, për të kriju hapsina normale për qytetarët e vetë në të vendbanime. Po natyrisht se kjo nuk i preokupon ministrat që thirën që janë shqiptarë në këtë kabinet, sepse këta janë të korruptuar, janë të kapur, janë kriminalizuar dhe nuk guxojnë kokën të ngritin e lemat, kërkojnë mjete për qytetarët e vetë, apo në këtë rast për këtë amandament ne që kemi propozuar. Ndërsa këndej i shofim duke defiluar në për teren dhe në për mediume, kinëse hapin ose promovojnë punë të reja, si që ishte edhe ajo rruga prej Kumanove për Belanoc, e që ja dasht përfundoj tani, dhe thëtë, se ka filluar me 24 tetor 2013 dhe kishin trumpetu me të madhe se do të mbaroje kjo rrugë vitin 2015 tetor, tani jena në tetor, dërsa punimet posa kanë fillu. Vetëm sa për krasim se si ndahen mjetet jo në mënirë proporcionale. Kjo për qytetarët është. Kjo rrugë ka 750 milion denar para para, 24 km, ndërsa rruga Koçani Shtip është 28 km, pak kanë qenë ata
duket se 34 milion euro kanë pasqen para para, tani me UHA prap kërkohen prej Bankës Evropiane për zhvillim dhe rindërtim edhe 21 milion tjera. Totalim duke të shpezet 54, 50 mësum kap një përfjale, nuk e di sakt, vetëm logaritni dhe bani krasimi. Rruga që qon prej Kumanove për Kosovë është rrug e cila lidh shtete, lidh Bugarin, Macedonin dhe Kosovën, dhe me qëfar standarde është para parë ndërtohet ajo rruga, po a do të ndërtohet valë do njëhera jo. E ky është ai disproporcioni dhe vjedhja e drejt për drejt e njerësës qytetarëve të Macedonisë që i bëhet nga BDI, nga këto hajne. Kjo është vjedhja klasike. Dhe ne, kur i themi këto fjalë, nuk i themi për të ofendu, ndokan, për të ranu, ndokan. Edhe duke ndoshta të vrazhda, po s'ka ndryshe si i cilëson, sepse në fjallorin, edhe në fjallorin gjuhës Shqipe, egzistojnë fjalët hajnë, kriminel, i kriminalizum, vjedhës. E gjitha këto edhe ndryshës mund t'i cilësës. Vjedhja është vjedhje, sidomos kur vjedhet njerësa dhe mundi i qytetarve, dvetë qytetarve shqiptarë. Kurse këndej prapo, themi shofim, ata të promovojnë ide dhe projekte ndryshme, cilët s'kanë fund. I shohim prej vitit 2007 dhe ata projekte cilët i kishë fut projekcione bugjetore Partia Demokratike Shqiptare, që gjdo vit, gjdo propozim bugjet i shohim ata. Edhe nuk mbarojnë për sa vite, 9 vite, 8 vite, 9 vite, nuk mbarojnë ato projekcione, propozime që kanë hy 2007. I përmendi kolega Bekimi gjitha këto, e nuk ka mundësi, dhe thëtë. Për ta pasë e si vjedhët, edhe është e vërtet që propozimi, propozim bugjeti është i proporcional, duhet shihet logaria përfundimtare e bugjetit vitit 2014 e shet taksativisht se sa mjete janë harxhuar për këto pak projekcione që janë para parë në vendbanimet ku jetojnë shqiptarët. Prapë them, ndërsa këto defilojnë, vazhdojnë defilojnë, vazhdojnë gënjej, vazhdojnë të rrenjë. Tani vetë kanë e kishin shpikë edhe një slogan të ri se çdo slogan i tyre për qytetarët bëhet ankth edhe për mu, seriozisht po ja them, fjalë që i përdonin ata nuk duhet të ndëgjojnë. Mund të jenë fjalë shumë të mëdha, shembull ajo fjala drejt qëllimit, po vetëm se këta e kanë përdorur ta, cilët din kaq rand shkelin mbi aspiratat e qytetarëve, vetë nuk kanë dashur ta ndëgjoj kurrë këtë fjalë. Cilët qëllim? Qëllimit për të rënim, qëllimit për vjedhje, qëllimit për vetë izolim, apo qëllimit drejt varfnis që i shkaktojnë qytetarëve. Për atë arsye edhe fjala, kur i ndëgjon se kush e thot dhe prej cilës zgoj del, tiriton. Mendoj se ky slogan i fundit është shumë i qëllumi i këtyre Bashkimit Demokratik për Integrim, një slogan me që kishë njësë me fjallën fillojmë, edhe parën herë që më tinglojnë vesh më rakja o fjallë, është po të anitha që kanë qillu, sepse është fillimi i vdekjes politike tyre, fillimi i mbarimit këtij grupimi politik i cili është deri në fit i korruptuar dhe i shantazhuar. Nuk ka tjetër rrugë përveç se fillimi i mbarimit, se ma ketë se të vjedhet njerësa paraja e shqiptarve prej shqiptarve nuk ka. Ose drejtohet drejt vendbanimeve tjera, nuk është ndoshta e mirë, kur e themi e mirë. Duket mbrapsht, pse s'po na bëhet qefi se ndërtohet rruga Shtyp Koçan, po na bëhet edhe neve qefit, ndërtohet ajo rrugë, nuk ka bile problem, jo vetëm ajo rrugë, gjitha rrugët, po kur e sheh se këndej nuk e plan të rregullume, tiriton fakti se këto mjete, kjo ngjerës e qytetarëve shqiptar, din të harxohet vetëm vendbanimet Maqedonë. Gjitha dhënat e kina përmend me mija herë se në buxhetin e Republikan hinë mbi 1 miliard euro prej qytetarëve shqiptarë. Dhe kur i përpjeston llogarinë përfundimtare, sepse këto janë numra, janë shifra, nuk janë fjalë, janë numra, dhe llogaria përfundimtare fletë se ku harxohen këta mjete buxhetore.
Shpresojmë qytetarë të nderuar se e keni pa marifetin e këtyre këtu, do ta shihni edhe mrenda këtyre muajve dhe seriozisht mendoj se fillimi i vdekjes politike këtij grupimi tani ka filluar. Faleminderit.